Deputeti i Qarkut Shkodër Paulin Sterkaj u bllokua në trafik teksa po shkonte nga Shkodra drejt Tiranës, si shkaki i protestës që po zhvillonin banorit e përmbytur të Nën Shkodrës. I pyetur nga Star Plus se kur do t'i marrin paratë dëm shpërblimeve këta banor, deputeti Sterkaj tha se do t'jepen shumë shpejt nga qeveria. Si duket kjo protestë? Banorët kërkojnë lekë e përmbytjeve. Çfarë do të bëjë qeveria ju? Nuk jam e dije se çfarë kërkojnë. Kërkojnë lekë e përmbytjeve që njihen por nuk i kanë marrë halat para 5 viteve. Do i kompensohen ato lekë. Kur do kompensohen? Unë kam me sa kam djeni unë edhe që kam folë me kryeministrin, më mërmena me shumë shpejt. Ka një afat se kur shumë shpejt? Po s'jam qeveri, unë jam deputet. Si dhuti? Po s'marrë vendime unë, merë qeveria. Qeveria është angazhu që do i plotësoj gjitha por banorët thonë që mos t'vinë as deputet, as kryeministri, as kërkush kërkojnë votat që nga Viluni deri në fund, ku va pas përmbytje. Lëne këtë mohabet. Hajde. Nuk ka 20 vetë nuk mund të komandojnë krejt banorët e Nën Shkodrës. Do vini të kërkoni vota këtu? Pa tjetër që do i kërkojmë do i marrim. Pas pak minutash, sapo rruga nacionale Shkodër-Tiranë u zhbllokua, deputeti socialist Paulin Sterkaj arriti që të shkonte drejt kryeqytetit. Për pak minuta, disa prej banorëve që po protestonin komunikuan me deputetin, duke i kërkuar që qeveria aktuale të japë dëm shpërblimet, sepse dëmet që kanë pësuar janë të mëdha.